Për dy javë me radhë, antarët e Partisë Demokratike do të votojnë për figurat të cilat do t'i përfaqësojnë në garën e 25 prillit. Nga Kukësi, i cili është qarku i parë që përzgjedh kandidatët për deputet, numri 2 i PD-s ka sëmend Bardhi ka deklaruar se ky proces shënon edhe nisjen e fushatës elektorale për zgjedhjet e vitit 2021. Ftoj qytetarët dhe antarët e Partisë Demokratike të bëjmë pjesë të këtij procesi dhe me zërin e tyre të përcaktojnë ekipin që do të sigurojë fitoren e thellë të Partisë Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit vitit të ardhshëm. Pas kritikave të ashpra për listën e kandidatëve në zgjedhjet e vitit 2017, Lulzim Basha vendosi të rrisë peshën e antarësisë në përcaktimin e deputetëve të Partisë Demokratike. Fillimisht antarët e PD-s propozuan 3600 kandidatë, që u kontrolluan nga një komision, pjesët të cilit janë figura të njohura që në momente të caktuara kanë pasur qëndrime kritike ndaj Bashës. Ky komision hartoi një listë me 400 emra që janë çuar sërish antarësisë së PD-s, por jo për të votuar deputetin që duan, por për të zgjedhur kandidatët që demokratët nuk dëshirojnë t'i përfaqësojnë në parlament. Lista finale që do të dalë nga ky proces do të merret parasysh nga kryesia, e cila në fillim të muajit mars do të zgjedhë zyrtarisht emrat e kandidatëve për deputet. Por me sistemin e ri zgjedhor, ku koalicionet paraqiten me listë unike, përzgjedhja e emrave të kandidatëve për deputet nuk ka për qenë një proces i lehtë, pasi së pari Lulzim Basha duhet të negociojë me aleatët sa vende të sigurta do t'u garantojë për të maksimalizuar votën e koalicionit opozitar.